Këshiltarja kërëministit Elbin Kurti për luginën e preshevës Ardita Sinani, ka folio rrës gjedeve të funit të mbajtura pak javë më parë në Serbi. Ajo undal të protestat masive që pëndodhe në Beograd për të paregullësive të pretenduar nga procesi gjedhor dhe manipulim nga partia në pushtet e presidentit Aleksandar Vucic. Jemi dëshmitar të protesave masive, me mira njërës protestuar më 30 jetor në Beograd, duhe kërkuar në ludimin e zgjeve që mbajton dy javë më parë. Koalicioni më i madhë opozitar Serbia kundër dhunës, akuzon partim progresive serbe në pushtet për vdhjetës gjedhore. Qeveria e mohon nësë raportusit vendore ndërkomtar të se kishte paregullësit gjedhore. Ajo ka sugjeruar që bukseli dhe emisari Evropia Miroslav Lajçak të meren më shumë e presidentin e Serbis Vujqic, që i votis gjithet në Serbi me ndimin e Dodikut, Mandici dhe Radojqic, dhe që u me veshe bazike një se 6 shkullit 2003. Sinani ka folur edhe rrët në lesës e vizitës e Ministrit të punëve të brishme të Republikës e Kosovës, Gjelal Zveshla, duke thësë e kjo dëshmo se Serbia nuk e do normalizimin e raportave me Republikën e Kosovës.